Por në këtë studio, një ide tuaj mund t'na e thoni, çfarë do të propozoni ju vet, ju personalisht? Idetë e mia unë i kam dhënë kudo, kurdo, e vetë një gjë që them është që me provat, atë që ju thashtë më parë, me provat që kemi bërë dhe nuk kemi marë rezultat, nuk duhet vazhdoj më. Ka thonë dhe Einstein i këtë, vazhdoj së përsërisës njëjtin eksperiment, me të njëjtat kushtet dhe presë rezultatet ndryshme, dhe thotë t'jesh i rjedhur. Kështu që unë uroj që ne zgjedhim mënyra tjera, ka mënyra bollë, tecim. Zoti Paloka, ju njiheni për të shprehurit drejt për drejt, për forma më të forta të reagimit, për qëndrimet tuaja më të forta në gjithë të kohë të opozitës, që nuk është se ka qenë lehtë, por ka qenë e vështirë, qoftë edhe me problemet e saj. Unë dua të di çfarë folët ju personalisht me Salianin, pasi ai mori vendimin me një vit burg. Unë kam denjur edhe momentet e fundit, në fakt, ishim në një zyrë aty bashkë me 3-4 kolegë me Salianin. Nuk dua të them gjitha bisedat, se bisedat janë të ndryshme, por rëndësi ka që ai ishte i vendosur, ishte koshient për atë hap që po ndërmerte, ku do shkonte, dhe për se është rëndësishme dhe sjellja që do të jetë më pas, edhe ato që tha dhe publikisht, tha do të vazhdoj sa të mundem të jem i angazhuar edhe nga burgu. Thash, gjithë gjitha detajet nuk ka nevojë të thuhen, por ishim në këto momentet e diskutimit do nëse si do të pritej reagimi, sepse edhe ato kanë vlerën e vetë. Nëse do ndjekim të rrugë, apo do ndjekim atë rrugë, qoftë edhe në momentet e fundit që do të dorëzoj, si që vendosim fund vetë. Për në orën 17. Me gjitha të pjesa e Salianit, tash më mori rjedhen e saj, por duat ju pyes ju, Salianin e quajti Berisha drejtues nderi për sëri për qarkun e Elbasanit, edhepse sigurisht dikush tjetër në krye duhet tjetë për pjesën e organizimeve drejt zgjedhjeve 2025-ës. Ishte dikush që kishte një rëndësi në Partinë Demokratike. Ju personalisht mendoni se Salianin u doqë politikisht me këtë vendim, apo mund të ketë një rikëthim më të fort për të? Absolutisht. Nuk mendoj që u dojtë, digjet një njëri që dënohet me të drejt, dënohet për një akt të rënd, për një krim, për një akt të turpshëm e ku digjonë se qëfar. Praktikisht, kjo që ndodhi me Salianin, unë si kam fortjef të terma, po është ajo që tha Sali Berisha, kjo është medalje për Salianin. Unë vetë kam bërë dikur burgë, sepse drejtoja protestat në vitin 2000, dhe praktikisht nuk e kam konsideruar në herë turp se bëra burg, se drejtoja protestat kundër qeverisë. Për kundrazi, ishte një avantaj edhe politikisht për mua mbrapa. Salianin për ju mund t'ishte tani qërshi ambitort për një sërë qështje shtira që ju i keni denoncuar prej kohësh, pak nëjësit që keni, dhe protestat që kishit vendosur për t'u ndërmarë, por edhe ato që kemi parë deri tani, apo jo, Zoti Paloka. Mendoni vërtet se diçka do të ndryshoj qarshik sa i mazhorancë dhe Edi Ramës në valën e aksionit opozitar që ju do të merni dhe që thoni është vetëm fillimi? Ajo që vërtetoj rasti Salianit është ajo që kemi thënë vazhdimisht. Drejtësia është sot e vënë në duart e Ramës për të përdorur si armë kundër opozitës dhe për të shpëtuar pjesën e korruptuar të qeverisë. Dhe kështu ka ndodhur. Dhe ndënohen, janë disa raste, Berisha, Beleri, Salianji, ku është e qartë që drejtësia është përdorur në mënyrën më të shëmtuar. Pa, duket këtu se po i shpenzon opozita energjit vetëm e çështjet me drejtësin për eksponentë të ndryshëm se sa për zgjedhje dhe elektorat? Dhe ndërko, çështje si inceneratori, Porti Durrësit, këto skandalet tashmë që i njohin gjithë, nuk preken me dorë nga kjo drejtësia e re. Kështu që ky fakt, edhe tek ata më dyshusit, e mbyll këtë histori, pra pjesën e gjoja drejtësisë reformuar. Si do të reagojmë në ajo varet nga forca jonë? Unë ajo që kam thënë është që ky njeri dhe e ka vërtetuar Rama nuk kupton, nuk një marrëveshje, nuk
një tolerancë, nuk një ligjë, nuk një kushtetutë, një vetëm forcën. Do jemi na i të fortë, sa të ndryshojmë të realitet. Nuk është më çështje vetëm e jona, është e gjithë shqiptarëve. Teksa bisedojmë deri tani drejt për drejt, deri pak momentin e parë ishte edhe fleshi informativ me titra.